sot jena në fishin. Edhe kena me bo një video shumë interesant. Edhe sot na jena këtu me Rubin, Kronin e Kontin. Përshëndetje. Sot kena me bo një video me shumë dënime edhe shumë çmime interesante. Kështu që definitivisht këqyrën e deri në fund. Kjo video ko me i post 3 challenges në ndryshum. Hajde të vazhdojna me të pari. Unë jëm vetë në ekip kundër Kronit, Rubit edhe Kontit. Edhe qka është challenge i parë? Mrena në pishin ko shumë pro moneda pare të hekrit. Kameramani veç i kam shef, i ka gjujt. Qa kena me bu është, kena me hinë në ruj, kena i pashtë juzat e ujt. Edhe kush gjenë ma shumë, pra kush gjenë ma shumë pare ose moneda, fiton challenge-in e parë. Hajde të vazhdojmë. Krejti kena ka një kamirë, unë jëmë këtu me GoPro, ata jenë me telefon. Hajde të qyrum kush po gjenë ma shumë pare. 3, 2, 1, hajde. Një, burë t'najt. Orë një kom gjithë do. Po nuk e dija jam pol në fitu. Rubi. Ja. Shtu veç po shihet. Se këta e kanë një, e pas kanë gjithë një auron këta. Kështë ka gjithë një auron kontja. Bravo, kontja. Në challenge-in e parë jena 1-0. Një pik këta tre. Unë e 0, hajde të vazhdojna me dytën që besoj që kom e fitu, hajde. O, ku marru me përmen që fituesin këtë video i fiton 50 euro, edhe humësi i ka 2 dënime shumë speciale dhe interesante. Edhe challenge-i dytë është, Rubi, Kroni edhe Konti në qatje, edhe i kena një loj si kosh, këtu. O, pro, loja që kom e funksionu është, qëtu i kena diso topa, pro, kena matë mdhaj, kena matë topa, ronjën tokë, s'ko lidhje. Kena mu munu kush po rogë pro ma shumë në kosh ose në qënjestër, kush të rogë ma shumë fiton. O pro ata tre bashkone vetë, hajde vazhdojnë. A pe zgjedhëm krejt ka njo. Hajde një që të zgjedhë dhe kejt porin, unë e i porin që jo ma i modhe, hajde. Merë rekond një? O, ne. Ka mu rekond? Dardan. Dardan, Barcelona, në okej. Edhe ka njo merë, ne? Po, vajtë, une morë në Champions League. Une e kukurë në Champions League. Rob Gjuj. Kënd? Una? Jo, kënd? Për në këmë gjithë më nga të për. Jarës është e mundër këtë uke. Ashtë e mundër, ashtë. Hajde rrë. Onjëm. Roni e ka pasë mirë, sepse në pas 25 minutav, asë kosh nuk mundi të shënante në shënjester. Që kjo lojna të shtoj pak, po s'ko lidhje, ta është vazhdojna me tjetën që ka me të regu kush është fitus. Edhe bashkë me neve këtu është edhe Buna. Hello. Edhe Bun, po të premtoj jo në diqka. Qdo njeri që e bon subscribe të e këshyrë këtë video, pro krejt subscriber që e shtonë për e kësoj videos, Bunës ko mja ble një surpriz. Pro nëse i shtojna 200 subscribers, kena mja jo 200 qokolada, për shembul. Kështu që bëjë një subscribe për Bunën edhe i shenjë një video në tjetër që ka ka fitu Buna. Hajde të vazhdojnë me video. Hajde të mësu, po me të shkot vazhdojnë me challenge-in e tret. Tash kena me këshyrë kosh është maj shpejt në nënë. Konti. Se Konti e maj shpejti, hajt. Apo kisha për Konti e mërë tu? Por, okej. Ta një gjyte jo në të një treti. Në një treti, apo ti treti, ti treti. Unë jëmë këndër artit i pori, hajde të shumë i kush fitan. Jo. Konti. Edhe më këty. 3, 2, 1. Konti. Kamir, kush fitoj? A fito vona ti? Ljorti ka plek i pori. Po Konti u konë shumë ofër. Konti u konë i pori, ani! Konti u konë te për ofër. Shumë ofër. Bravo Konti. Se prita që ku mu konë qka qofër. Ka që e kini detë që unë ju mdodhë. Unë ju këndër Kroni ta. Shajti ta këqyru ma pe muja dhe këto. Kroni. A jam të gjiru poshtë?
Oh, tre. 3, 2, 1. Kush fitoj? Kronë edhe te ofër ki. Se brida që po del që ka qofër. Prova e goti. 3 2 1 Haj. Kumpi uj, si i smut. Video krya mo që keni po dhe ju, paren e kanë fitu këta dytën as njani 3-9. Kështu që nëse i kështi desht par të dyshin, me bo diqka halo ma interesante, atër qëso lojka? 5.000 like. Sajde 5.000 like për neve, për djend, falim derit shumë treve, falim derit qikus, shimin video në tjetër. Tongë.